Ndonëse Partia Socialiste përjashtoi liderin e saj historik Fatos Nanon nga lista e kandidatëve për deputet, kryetari i LSI-s Ilir Meta e sheh të domosdoshëm bashkëpunimin me të, me qëllim që majta të mund të fitojë zgjedhjet. Kryeministri Berisha ka inauguruar fillimin e punimeve për hidrocentralin e Ashtës, i cili ngres siparin e ndërtimit të 104 hidrocentraleve të tjerë në gjithë vendin, ku do të punësohen mbi 60.000 persona. Tirana dhe Prishtina zyrtare kanë përshëndetur miratimin e rezolutës shqiptare për Kosovën nga të 57 vendet e konferencës islamike, duke cilësuar këtë si një akt të rëndësishëm në konsolidimin e shtetit të ri. Kryeparlamentari zonja Topalli u kërkoi vendeve të NATO-s mbështetje për heqjen e vizave dhe i garantoi ata në Asamblenë Parlamentare të Aleancës se Shqipëria do të zhvillojë zgjedhje të lira e brenda standardeve ndërkombëtare. Në javorës në autostradën Tiranë-Durrës dhe ajo e Shkozetit do të modernizohen fal një investimi të fondit kuvajtian. Ndërtimi i mbikalimeve në këto pika do të japë frymëri trafikut të rënduar. Hartuesit e testit të letërsisë për maturën shtetërore 2009 do të jenë 2 mësues. Ata pritet të përgjigjen sonte nga Ministria e Arsimit për të ngujuar gjatë ditës së nesërme. Grupi prej 20 vetash do të qëndrojë mbyllur deri në datën 2 qershor, atëherë kur zhvillohet edhe veprimi. Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në edicionin qendror të lajmeve në televizionin kombëtar Klan. Ndonëse Partia Socialiste përjashtoi ish liderin e saj historik, zotin Fatos Nanon, nga listat e kandidatëve për deputet, kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Ilir Meta, mendon se bashkëpunimi me të është mjaft i rëndësishëm me qëllim që majta të fitojë zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Duke komentuar pikërisht deklaratat e ish kryeministrit në emisionin Opinion të gazetarit Blendi i Fevziu, kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim shpreh se Nano është një faktor shumë i rëndësishëm për bashkimin dhe fitoren e së majtës në zgjedhjet e 28 qershorit. U kujtoj se Nano shpreh se majta nuk mund të fitojë zgjedhjet e përgjithshme parlamentare, deklarata të cilat kanë shkaktuar jo pak shqetësim në kampin opozitar. Në një kohë kur Partia Socialiste që ai krijoi e drejtoi për një dekadë e gjysmë e përjashtoi nga listat e kandidatëve për deputet dhe kur kryetari aktuali Selis Roza akuzoi se i ka kthyer shpinën kësaj partie, Fatos Nanon konsiderohet nga një tjetër forcë majt si faktori rëndësishëm i këtij kahu politik. Ilir Meta, kryetari i LSI-s, duke komentuar ndonëse me vonesë deklaratat e Nanos në emisionin Opinion, thotë se bashkëpunimi me ish kryesocialistin është i domosdoshëm dhe i rëndësishëm që e majta të mund të fitojë zgjedhjet e 28 qershorit. Nga qëndrimet e zotit Nano, unë do të doja të merja thelbin e shqetësimit të tij, që është pikërisht domosdoshmëria e një bashkëpunimi, e një bashkërendimi të forcave të opozitës për të garantuar një fitore në zgjedhjet e 28 qershorit. Ai përfaqëson një faktor shumë të rëndësishëm të së majtës dhe në këtë mënyrë është domosdoshme që në zgjedhjet e 28 qershorit të gjithë ta faktorë të bashkërendojnë, të bashkëpunojnë. A është kjo një ftesë zoti Meta, do të bashkëpunoni me të? Unë jam shumë i hapur të bashkëpunoj me gjithë faktorët progresist dhe opozitar dhe padyshim duhet të theksoj se zoti Nano është një faktor shumë i rëndësishëm në të majtën shqiptare për shkak të një roli të rëndësishëm dhe historik që ai ka patur. Natyrisht ai përfaqëson një figurë tepër komplekse, por njëkohësisht besoj se është një figurë ende shumë përfaqësuese dhe në këtë drejtim është domosdoshëm edhe një bashkëpunim me të dhe një rol i tij më aktiv në drejtim të fitores të përbashkët të së majtës dhe të opozitës në zgjedhjet e 28 qershorit. Komentet e Metës, të cilin Nano e konsideroi si socialist të vërtet, janë një ftesë e hapur për liderin historik të së majtës që të angazhohet në këtë fushat zgjedhore. Në fakt Nano e bëri të qartë se ai do të jetë i angazhuar në mënyrën e tij. Por deklaratat e ish kryeministrit se e majta nuk mund t'i fitojë këtë zgjedhje, pasi është e përçarë dhe se Partia Socialiste nuk është e aftë për të drejtuar vendin, duket se kanë krijuar jo pak shqetësim në kampin e majtë. Dhe komentet e Metës, që me LSI-n synon të jetë faktor deciziv i politikës në këtë zgjedhje, duket se janë fryti një analize se qëndrimi i Nanos në këtë fushat mund të ketë jo pak ndikim në rezultatin e votës së 28 qershorit.
Teksa ka inauguruar fillimin e punimeve për ndërtimin e hidrocentralit të Ashtës në kryeqendrën e Veriut në Shkodër, Kryeministri i vendit Berisha edhe njëherë ka garantuar se Shqipëria shumë shpejt do kthehet në një superfuqi energjetike në rajon. Kryeministri ka marrë pjesë në inaugurimin e fillimit të investimit për 160 milionë euro, ku edhe njëherë ka garantuar se nuk është e vërtetë se qeveria po projekton ndërtimin e një centrali bërthamor ashtu siç pretendon opozita. Ndërtimi i hidrocentralit të Ashtës dhe fillimi i punimeve për të çel siparin e ndërtimit të 104 hidrocentraleve në mbar vendin nga Veriu në jug, ku do të punësohen plot 60.000 persona. Detajet në sjellë Eldis Mitro. Shqipërinë do ta kthejmë në një superfuqi energjetike. Ky ka qenë premtimi i Kryeministrit Berisha dhënë në Bushat në inaugurimin e punimeve për ndërtimin e hidrocentralit të Ashtës, një investim ky kompanisë austriake Verbund prej 160 milionë euro. Sipas kreut të qeverisë, hidrocentrali i Ashtës do të përfundojë brenda 40 muajve dhe pritet të furnizojë me energji elektrike më shumë se 100.000 familje. Duke konsideruar një vepër madhore ndërtimin e tij, shefi i ekzekutivit ka ironizuar zërat e opozitës, sipas të cilëve qeveria po planifikon për ndërtimin e një centrali nuklear në Shkodër. Sot është një ditë e madhe për Bushatin, Varnedej, Shkodrën dhe gjithë Shqipërinë. Kompania Verbund ka marrë përsipër të ndërtojë dhe të sjellë këtu teknologjinë më të avancuar, teknologjinë më të mirë, ta përfundoj hidrocentralin për 40 muaj dhe të bashkohet me sistemin energjetik shqiptar. Projekti i këtij hidrocentrali është një projekt i mrekullueshëm, i cili respekton në mënyrën më të shkëlqyer ekologjinë dhe ujërat e këtij rajoni. Të dashur qytetarë dhe qytetarë të Shkodrës, ky ka qenë centrali nuklear që Sali Berisha do ndërtonte për Shkodrën. Për Kryeministrin Berisha, ky është vetëm fillimi i Shqipërisë superfuqi energjetike. Sipas numrit 1 të qeverisë, heci i Ashtës është pjesë e 104 hidrocentraleve që do të fillojnë nga ndërtimi në mbar vendin brenda një viti. Sot ne hapim siparin e fillimit punimeve, jo në 10 apo 30, por në 104 hidrocentrale të cilë do të fillojnë brenda një viti ndërtimin e tyre. Finalizuar dhe janë në finalizim kontratat, 60 kontrata për një total për 104 hidrocentralesh me një kapacitet prodhues të marrë së bashku 1000 megawatt, me një investim tërësor prej 2.2 miliard eurosh. Përfaqësuesi i kompanisë Verbund, Christian Kern, tha se Ashta është një projekt sfidues për ekonominë energjetike. Sipas tij, për herë të parë në Europë do të vihet në përdorim teknologjia hidromatrix, një nga energjitë më të pastra të prodhuara deri më sot. Im Wesentlichen sind für uns zwei Gründe ausschlaggebend. Kjo është një ngjarje e madhe dhe një ditë shumë e rëndësishme, pasi ky hidrocentral do të furnizojë me energji elektrike të gjithë vendin. Ashta është sfidues për ekonominë energjetike, pasi energjia që të prodhohet do të jetë e pastër dhe do të kontribuojë në mbrojtjen e mjedisit. Ky hidrocentral është konform standardeve europiane. Ndërtimi i 104 hidrocentraleve në mbar vendin për Kryeministrin Berisha do të thotë reduktimi i papunësisë në vend, pasi përmes këtyre veprave, qeveria, tha Berisha, synon të punësojë 60.000 persona. Ju garantoj ju se minimumit punësuarve në tokë do të jetë së paku 60.000 punojës në Shqipëri. Punësimi do të jetë objektivi numër 1 i qeverisime 4 vitet që vinë. Gjatë 4 viteve, Shqipëria do ketë një papunësi në turë se mesatarja vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Këto janë disa nga projektet tona dhe vetëm disa nga projektet tona për të shtruar Shqipërinë
në superfuqi të vërtet rajonale energjetike. Gjatë vizitës së tij në komunën e Bushatit, Kryeministri Berisha shoqëroi nga Ministri i Energjetikës Gens Ruli. Në ceremoninë e inaugurimit ishte i ftuar dhe ambasadori austriak Klaus Derkovic. Dhe në mbyllje të takimit me banorët e komunës së Bushatit, shefi i qeverisë u ndal tek zgjedhjet, duke i garantuar ata se e djathta po ecën e sigurt drejt fitores së 28 qershorit. Po ecim drejt zgjedhjeve, drejt fitores së sigurt. Çfarë po ndodh në kampin kundërshtar? Partia Socialiste do të çel fushatën elektorale me një këngë, ashtu siç bëri kryesocialisti Edi Rama në fushatën elektorale në mandatin e dytë në krye të Bashkisë së Kryeqytetit. Ashtu si në vitin 2003 në fushatën për mandatin e dytë si kryetar bashkie, Edi Rama, tashmë kryetari i Partisë Socialiste, do të hap fushatën e tij zgjedhore për të qeverisur vendin pas 28 qershorit me një këngë të realizuar përsëri me grupin West Side Family. Është një këngë e cila është pjesë e asaj fryme që tani më ne e ndjejmë dhe e përçojmë njëkohësisht në gjithë Shqipërinë, frymën e ndryshimit. E paraprir nga kënga e vitit 2003 Tirana, kjo e kësaj radhe titullohet Çohu dhe në mënyrë simbolike është çuar nga vendi edhe Edi Rama bashkë me djemtë e grupit West Side Family, të cilët i quajti miqtë e tij. Kjo këngë do të shoqërojë të gjithë fushatën e Partisë Socialiste, e cila do të hapet zyrtarisht të njëjtën. Zëvendës presidenti i Komisionit Evropian, Jacques Barrot, ka deklaruar se heqja e vizave me Bashkimin Evropian është një perspektive afërt edhe e dukshme për të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Barrot bëri thirrje për heqjen sa më të shpejtë të regjimit të vizave për rajonin ton. Ai vlerëson hapat që kanë bërë vendet e rajonit në përmbushje të kushteve, si dhe vlerëson bashkëpunimin e qeverive me Brukselin zyrtar. Raporti për heqjen e vizave është dërguar në 27 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, të cilat pritet të diskutojnë e të marrin një vendim lidhur me një heqje të regjimit për vendet e Ballkanit. Kryetarja e Kuvendit zonja Josefina Topalli u kërkoi vendeve anëtare të Aleancës Veri-Atlantike mbështetje në procesin e heqjes së vizave, që shqiptarët të mund të lëvizin lirisht në vendet e Bashkimit Evropian, ndërkohë që në një mbledhje të Asamblesë Parlamentare të NATO-s, ajo ka garantuar se qeveria shqiptare do të organizojë zgjedhje të lira, të ndershme, brenda standardeve demokratike ndërkombëtare. Kryetarja e Kuvendit Josefina Topalli ka kërkuar nga vendet anëtare të NATO-s mbështetjen e tyre që Shqipëria të mund të rrëzojë murin e zonës Schengen për të mundësuar shqiptarëve lëvizjen e lirë, ëndrrën e tyre të kahershme. Në Asamblenë Parlamentare të NATO-s të mbajtur në Oslo të Norvegjisë, kryeparlamentarja tha se heqja e barierave me vendet e bllokut mbetet ambicia e diplomacisë shqiptare. This is the focus of our foreign policy. Ky është fokusi i politikës sonë të jashtme. Kjo është ambicia jonë dhe unë kërkoj mbështetjen tuaj. E ndjej që edhe kësaj radhe ju do na mbështesni. Do mbështesni një popull që u izolua tërësisht nga gjithë bota për 50 vjet. Një popull që 1/3 e tij e ka sot jashtë kufive të Shqipërisë. Në këtë asamble, zonja Topalli garantoi partnerët e Aleancës Veri-Atlantike se Shqipëria do zhvillojë zgjedhje të lira, demokratike me standarde të larta, pasi shqiptarët për herë të parë do të shkojnë në zgjedhje me një infrastrukturë të rësisht moderne. Në këtë kontekst, ajo ftoi të gjitha vendet pjesëmarrëse në asamble të vëzhgojnë këto zgjedhje. Për herë të parë ne kemi një kohë të ri elektoral të votuar me konsensus në parlament. Kemi institucione zgjedhore të miratuara po me konsensus dhe funksionojnë në përmbushje të gjithë detyrimeve ligjore. Për herë të parë, zgjedhësit shqiptar kanë regjistrin elektronik të tyre dhe ajo që është më e rëndësishme, për herë të parë shqiptarët kanë kartat e tyre të identitetit, karta të një standardi nga më të lartët dhe më modernët në Europë, me tregues të fortë sigurie. Ju ftoj të vini e të monitoroni zgjedhjet në Shqipëri. I use this opportunity to invite you to come in Albania in these elections and to observe these elections. Revolucioni ekonomik dhe fiskal i ndërmarrë nga mazhoranca e djathtë në këto 4 vite ishte një tjetër çështje në të cilën u fokusua zonja Topalli në fjalën e saj, duke i njohur përfaqësuesit e vendeve të NATO-s në modernizimin e infrastrukturës, uljen e taksave, dyfishimin e rrogave dhe pensioneve, rritjen e të ardhurave, investimet e mëdha të qeverisë, prokurimet, taksat, doganat elektronike,
apo edhe me investimet në zhvillimin e turizmit. Duke vënë theksi në këto reforma, kryetaria e Kuvendit than se antarësimi në NATO është fruti i tyre dhe i përpjekjeve të suksesshme të qeverisë shqiptare. E bashkë për liberalizimin e vizave ka folur sot edhe Ministri i Jashtëm Lulzim Basha, i cili raporti në Komisionit Evropian në lidhje me këtë çështje e ka vlerësuar si mjaft pozitiv. Në një konferencë për shtyp, shefi diplomacisë shqiptare Basha ka folur edhe për një tjetër arritje të rëndësishme të diplomacisë shqiptare, siç është miratimi me unanimitet të plotë i rezolutës shqiptare për Kosovën, e cila mori këtë miratim nga 57 vendet anëtare të organizatës së konferencës islamike. Miratimi në unanimitet i rezolutës së Kosovës nga 57 vendet anëtare të organizatës së konferencës islamike në sesionin e 36 të Këshillit të Ministrave të Punëve të Jashtme në Damask të Sirisë është cilësuar një sukses i përmasave të mëdha nga shefi i diplomacisë shqiptare, Lulzim Basha, gjatë një konference të posaçme për shtyp. Kjo rezolutë u bën thirrje vendeve të konferencës islamike të mbështesin pavarësinë e shtetit më të ri në Europë dhe zhvillimin e tij. Dhe sipas kryediplomatit shqiptar, kjo dëshmon përnisjen e një kapitulli të ri me vendet anëtare të kësaj konference. Miratimi i kësaj rezolute, votuar nga të gjitha vendet e organizatës, edhe nga ata që nuk e kanë njohur akoma pavarësinë e Kosovës, dëshmon se është hapur një kapitull i ri në marrëdhëniet e organizatës konferencës islamike me Kosovën. Votimi unanim i kësaj rezolute është një provë tjetër shumë domethënëse se Kosova e pavarur është një realitet i pakthyeshëm dhe njohja ndërkombëtare e saj një proces i pandërprerë. Sipas ministrit të Jashtëm Basha, miratimi i kësaj rezolute është një parakush për ndërtimin e shtetit ligjor në Kosovë dhe se pas njohjes nga Arabia Saudite, të tjera vende pritet t'i bashkangjiten këtij procesi. Në këtë konferencë, shefi i diplomacisë u ndal dhe tek raporti i grupit të ekspertëve të KS në lidhje me progresin që ka bërë Shqipëria në përmbushjen e kushteve të vendosura për heqjen e regjimit të vizave me vendet e bllokut 27 antarësh. Kryefjala e vlerësimit për secilin bllok është progres. Bloku i parë, që lidhet me kartat e identitetit dhe pasaportat biometrike, cilëson se Shqipëria ka shënuar progres në lidhje me procesin tërësor të ngritjes së infrastrukturës dhe aplikimit, prodhimit dhe shpërndarjes dokumentave, të cilat janë të sigurisë së lartë dhe në përputhje me standardet europiane. Në menaxhimin e kufirit, azilit dhe migracionit, për rendin ligjor dhe sigurinë, për uljen e korrupsionit, për çështjet e drejtave themelore dhe marrëdhënieve me jashtë. Ky është pra raporti i progresit të pamohueshëm dhe të pandalshëm të Shqipërisë drejt arritjes së objektivit madhor të qeverisë së Kryeministrit Berisha, shqiptarët pa viza në Europë brenda vitit të parë të mandatit tonë të dytë qeverisës. Duke u ndalur tek deklaratat e opozitës, sipas të cilës ky raport e ngel në klasë Shqipërinë, Basha komentoi: Zoti Rama sot rreket me kot të mbuloj diellin me shosh. Raporti konstaton qartësisht atë që ju kemi thënë shqiptarëve dhe atë që ju kanë thënë shqiptarëve të gjithë ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian dhe miqtë të Shqipërisë. Shqipëria është në rrugë të mbarë në procesin e liberalizimit të vizave. Edhe Prishtina zyrtare ka përshëndetur vendimin dhe rezolutën e vendeve anëtare të organizatës së konferencës islamike në mbështetje të pavarësisë së Kosovës. Ndjekim deklaratat e kryeministrit Hashim Thaçi dhe presidentit Fatmir Sediu. Këtu ka nevojë të jepën sqarime edhe për gjithë ju, se vazhdimisht në kontaktet dhe bisedat tona është jetë anëtare e mekanizmave ndërkombëtar gjithmonë, bashkëpunues. Dhe e dyta është se në statutin apo në kushtetutën e organizatës së konferencës islamike ekziston një dispozit që është e vend e ndërkohshme, pra para dhe pavarësimit vendit tonë. Edhe pse deri me tani vetëm 13 nga 57 shtete anëtare të konferencës e kanë pranuar shtetin e Kosovës, miratimi më së shumti është vetë suksesi i Kosovës. Të njëjtën, ora 19:30, Instituti Gani Bobi prezanton Betejë për Elbasanin, qershor 2009. Kush fiton në qarkun e Elbasanit, PD apo PS? Sondazhi më i plot dhe më profesional për qarkun e Elbasanit, me më shumë se 1600 të intervistuar sy më sy. Marzhi i gabimit më i vogël se të gjithë sondazhet e tjera të kryera ndonjëherë në Shqipëri. Si do të gdhijet realisht Elbasani më 29 qershor 2009, blu apo ros? Trente, në Klan, ora 19:30. Gani Bobi prezanton Vota për Elbasani, qershor 2009.
Partia Socialiste e Shqipërisë ka dërguar sot një letër ministrit të brendshëm Bujar Nishani, të cilit i kërkon një listë të plotë me emrat e votuesve me pasaport, një listë që duhet rifreskuar me informacione deri në datën 30 maj. Kërkesa bazohet sipas saj në analizën e këtyre të dhënave për sa i përket ecurisë së pajisjes me letër njoftime të votuesve pa pasaport. Partia Socialiste shkruhet në letër është e interesuar maksimalisht për zhvillimin e zgjedhjeve të lira e të ndershme në përputhje me standardet demokratike ndërkombëtare. Për më tepër se Liaros shpreh të angazhuar për të kontribuar në procesin e pajisjes së votuesve me letër njoftim, por nga ana tjetër është e shqetësuar për mos pajisjen e një numri të konsiderueshëm votuesish me letër njoftime. Sipas Partisë Socialiste, kjo do të pengonte pjesëmarrjen e shumë votuesve në zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të 28 qershorit dhe do të përbënte një cënim të së drejtës kushtetuese të votës. Ndërkohë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sot në mesditë ka pranuar edhe listën e kandidatëve për deputetë të Partisë Socialiste pas ndryshimeve të bëra në përputhje me kodin elektoral. Komisioni pritet të miratojë ndërkohë listat e 26 subjekteve të tjera politike. Po kështu KQZ-u ka lënë 77 njësive vendore ditën e shtunë si afat të fundit për dorëzimin e listës së votuesve. Pak ditë më parë, ky komision vendosi sanksione për kryetarët e këtyre njësive pasi nuk respektuan afatin e përcaktuar. Në listën e Partisë Socialiste dhe për fat keq. Partia Republikane ka çelur sot fushatën elektorale. Në një ceremonim në kuadrin e hapjes së kësaj fushate, drejtuesit e kësaj force politike kanë vlerësuar bashkëpunimin me Partinë Demokratike, me të cilën janë shprehur se në pushtet të zgjidhen edhe çështjen e pronës, garanci që kanë marrë edhe nga Kryeministri i vendit Ilir Berisha, i cili në fjalën përshëndetse Partinë Republikane e ka vlerësuar si aleatin kryesor. Partia Republikane ka hapur zyrtarisht fillimin e fushatës elektorale për zgjedhjet e 28 qershorit ku janë prezantuar edhe 140 kandidatët e saj. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu dhe drejtues të tjerë të kësaj partie i kanë vlerësuar kandidatët e republikanë si një zgjidhje mjaft e mirë pasi ata përfaqësojnë shtresa intelektuale, politikan, biznesmen dhe përfaqësues të shoqërisë civile. Po kështu drejtuesit republikanë kanë vlerësuar rolin e partisë së tyre në koalicionin e djathtë. Partia Republikane është partia e njerëzve të mirë. Partia e njerëzve që duan familjen, partia e njerëzve që duan kombin, partia e njerëzve që duan të ardhmen. E dëgjova me vëmendje kryeministrin shqiptar. E dëgjova edhe në kuvendin e Partisë Demokratike, edhe sot këtu. Premtoi zgjidhjen e çështjes pronës private. Kjo çështje nuk është çështje politike. I kërkojmë kryeministrit dhe gjithë majorancës për testuar dhe ndershmërinë tonë, karshi qëndrimeve tona të djatha, zgjidhjen urgjente të çështjes së pronës private në Shqipëri. Kjo majorancë arriti rezultate të shkëlqyera në fushën e integrimit. Asgjë s'mund të mohojë rezultatet e 4 viteve të shkuara. Askush s'mund të mohojë perspektivat e mëdha të 4 viteve që vijnë. Partia Republikane do të luftojë në këtë fushat për të afirmuar bindjet e veta. Ne kemi si shtylla të programit ton demokracinë, kombin, familjen, tregun e lirë dhe punën private ligjore. Kjo majorancë arriti suksese të dukshme edhe në marrëdhëniet me botën, sot në NATO, nesër në Europë. Fitoria e kësaj majorance në 28 qershor është një domosdoshmëri. Hapja e fushatës së Partisë Republikane është përshëndetur edhe nga Kryeministri Berisha, i cili ka deklaruar se Partia Republikane është aleati më i ngushtë i Partisë Demokratike në këto 4 vite të qeverisjes. Unë duhet të falenderoj kryetarin tuaj, Fatmir Mediu. Duhet ta falenderoj me mirënjohje sepse unë jam dishmitar se çfarë kontributi të veçantë të rëndësishëm kryetari juaj ka dhënë në projektin më madhor të këtij kombi pas pavarësisë së Shqipërisë antarësimin e saj në NATO. Në një kohë kur besimi për te ishte në nivelet minimale, të gjitha reformat që ne ndërmarrim kanë vetëm një synim, se si ta ndryshojmë për mirë jetën e përditshme të qytetarëve shqiptarë. Prona është çështja më themelore e një rendi shoqëror. Që keni dhënë për pronën dhe pronësim. Ju
keni një program të shkëlqyer, por keni ditë dhe të bëni kompromis të dashur republikanë dhe republikane. Janë mbi 700.000 familje të pronësuara nga ky koalicion nga 92 që sot. I pranishëm ka qenë edhe kongresmeni amerikan Robert Aderholt, I cili ka deklaruar se Shqipëria po ecën në rrugë të mbar për krah Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo është hera 3 që vi këtu dhe Shqipëria po ndryshon. Shqipëria ka arritur standarde dhe hyrja në NATO I shton më shumë përgjegjësitë. Dje isha në rrugën Rëshen Kalimash dhe mund të them se është një rrugë standardeve të larta, të njëjta me ato që janë dhe në Shtetet e Bashkuara. Presidenti I Republikës Bamir Topi dhe ambasadori amerikan I akredituar në Tiranë John Withers kanë kërkuar sot një pjesëmarrje më të gjerë të gruas shqiptare në politikë. Presidenti I Republikës Bamir Topi deklaron se roli gruas në politikë është ende një proces I vështirë. Sipas kreut të shtetit, pjesëmarrja e gruas në jetën politike duhet të jetë ekuivalente me atë të burrave. Për këtë ai është treguar më I matur në nominimin e grave në krye të disa institucioneve të rëndësishme shtetërore. Ligji mazhoritar të përballte me shumë situata të vështira, që edhe vetë meshkujt do ta kishin shumë të vështirë për të përballuar rivalët e tyre, por jam I bindur që ligji proporcional, vendosja e kësaj kuote sigurisht është një arritje e konsensusit të partive politike që uroj që ta kenë seriozisht. Politika bëhet një mjedis të ashpër, shpeshherë ka rivalitet që nuk bëhet në kushte korrekte, ndonjëherë ka dhe bryla, kemi nevojë që të kemi një zbutje, një ekuilibrim të tonave në parlament. Ambasadori amerikan John Withers ju drejtua grave, aktive në politikë, emrat e të cilave figurojnë në listat e zgjedhjeve, të mos kënaqen me këtë nivel që kanë arritur, por të kenë gjithnjë më shumë ambicie dhe kërkesa në një shoqëri të barabartë. Më vjen keq, por duhet të pranoj që edhe në demokracitë e vjetra si ajo e Shteteve të Bashkuara, gratë vazhdojnë të jenë të nënpërfaqësuara në institucionet tona të zgjedhura. Në Senatin Amerikan sot nga 100 përfaqësues, 17 prej tyre janë gra. Dua të bëj krahasimin me Shqipërinë. Nëse ju jeni të kënaqur me përqindjen e pjesëmarrjes së gruas në organet drejtuese, atëherë çdo gjë është në rregull, por nëse jo, atëherë ju duhet të veproni dhe të vendosni. Nëse besoni se në Shqipëri ka role dhe modele të vendosura nga veprimtaria dhe jeta e grave, atëherë në rregull. Por nëse nuk besoni dhe s'jeni të kënaqura, duhet të vendosni ju vetë modelet e reja. Presidenti Topi dhe ambasadori amerikan në Tiranë John Withers ishin të ftuar në një ceremoni të diplomimit të zonjave, pjesëmarrëse në programin e Institutit Demokratik Amerikan, zhvillimi I liderëve të rinj në politikë, që u mbajt në mesditë në Hotel Tirana Internacional. Dy projekte të rëndësishme për rrjetin rrugor shqiptar do të marrin udhë së shpejti. Bëhet fjalë për ndërtimin e nyjës së Vorrës në autostradën Tiranë-Durrës dhe për bypassin e Shkozetit. Dy pika që do të modernizohen fal investimit të fondit kuvajtian, duke dhënë kështu një tjetër frymëmarrje trafikut të rënduar. Bypassi qytetit Durrësit dhe pjesa autostradës pranë Bashkisë së Vorrës do të modernizohen fal një investimi të fondit kuvajtian dhe qeverisë shqiptare, që në total shkon në rreth 18 milionë euro. Marrëveshja për këto dy projekte është firmosur nga Ministri I Punëve Publike Sokol Oldashi dhe përfaqësues të fondit kuvajtian. Të dy projektet financohen nga kredit të fondit kuvajtian, kredit buta, dhe janë një ndihmë shumë e madhe për përmirësimin e mëtejshëm të infrastrukturës rrugore të rrjetit kryesor kombëtar të Shqipërisë, veçanërisht për rajonin Tiranë-Durrës, ku është I përqendruar dhe trafiku kryesor. Sipas projektit për ndërtimin e nyjes rrugore në Vorë, parashikohet që kjo pjesë autostradës të ngrihet gradualisht në lartësi prej 10 metrash. Projekti përfshin gjithashtu dhe një rrugë paralele me autostradën me një gjatësi prej 3 kilometrash, si dhe sinjalistikën dhe ndritësimet në të dy rreth rrotullimet. Ndërtimi I këtij segmenti ka një vlerë prej rreth 5.3 milion eurosh dhe punimet do të zgjasin 22 muaj. Ndërsa projekti për fazën e parë të bypassit të Durrësit ka një vlerë prej rreth 12.8 milion eurosh. Këtu gjendem në Shkozet, këtu fillon edhe bypassi I Durrësit, I cili vazhdon deri te mbikalimi I plepave. Në gjatësinë e tij ky segment përfshin edhe ndërtimin e 4 rreth rrotullimeve, si dhe në nënkalimin hekurudhor të Shkozetit.
Në fazën e parë do të ndërtohet edhe traseja e bypassit me një gjatësi prej 5 kilometrash dhe gjerësi 35.5 metrash, e cila do të jetë me 4 vija kalimi, me brez të gjelë brëndarës, trotuare dhe rrugë paralele në të dy anët e saj. Po ashtu do të rehabilitohet edhe segmenti rrugor me gjatësi 2 kilometra nga mbikalimi Dajlanit deri te kodrat e Rashbullit. Artuesit e testit e letërsisë për maturën shtetërore 2009 do t'jenë 2 mësues. Ata do të përzgjidhen sonte nga Ministria e Arsimit dhe menjëherë do të ngujohen. Bëhet fjalë për një grup prej 20 vetash, të mbyllur pas një kontakt me jashtë, të cilët do të mundet vetëm në datën 2 qershor, ku fillon provimi, të kenë kontakt me nxënësit. Nesër nis ngujimi për hartuesit e testit të letërsisë për maturën shtetërore 2009. Do të jetë Ministri i Arsimit dhe Shkencës Fatos Nanon, i cili pritet të përzgjedhë 2 mësues letërsie, si hartues të 5 testeve që do të nënshtrohen maturantët në datën 2 qershor. Ende nuk dihet se kush do të jenë 2 mësuesit e selektuar në bazë të disa kritereve, mes të cilëve më kryesori është mospasja e fëmijëve apo të afërmve në maturë këtë vit. Që nga momenti i ngujimit hartuesit do të përzgjedhin 25 pyetje të ndryshme, nga 250 që janë tashmë gati për 5 teste. Do të jenë mësuesit më të mirë ose drejtuesit më të mirë, po të fushës letërsisë dhe dyshimi si vjet është ky. Nëse vjet edhe më parë, 3 vjet më parë, në hartimin e testit merrte pjesë dhe punoi si specialist javës, tani është detyrë e këtij grupit për 2 vetash që quhet përgjegjës për testin përfundimtar, 2 persona që bëjnë testin sipas porosis përcaktuar nga Ministria e Arsimit dhe AVA, lidhur me profilit i ka arsimi mesëm. Ky grup për 2 vetash nuk harton vetëm një tezë, po hartohen tezë për 3 për gjimnazin, i përgjithshëm shoqëror shkencor, për shkollat sportive dhe shkollat teknike. Pra janë rreth 5 ose 6 teste që Së bashku me hartuesit e testit të ngujuar do të jetë edhe një staf ndihmës prej 18 personash. Në masat rrepta sigurie, ata do të qëndrojnë të mbyllur deri në momentin që do të nisë provimi i maturës. Të njëjtën, ora 19:30, Instituti Gani Bobi prezanton Betejë për Elbasanin, qershor 2009. Kush fiton në qarkun e Elbasanit, PD apo PS? Sondazhi më i plot dhe më profesional për qarkun e Elbasanit, me më shumë se 1600 të intervistuar sy më sy. Marzhi i gabimit më i vogël se të gjithë sondazhet e tjera të kryera ndonjëherë në Shqipëri. Si do të gdhihet realisht Elbasani më 29 qershor 2009, blu apo roz? Trente, në Klan, ora 19:30. Gani Bobi prezanton Vota për Elbasan, qershor 2009. Ethet bëhen edhe më të forta me numërimin mbrapsht deri në datën 28 qershor në zgjedhjet e përgjithshme parlamentare, edhe gjithnjë më intensive bëhen aktivitetet elektorale të subjekteve pjesëmarrëse në këto votime dhe në këto zgjedhje. Ndërkohë që duke nisur nga dita e sotme, të gjitha aktivitetet të përmbledhura do t'i ndiqni në fund të edicionit të lajmeve, menjëherë pas siglës mbyllëse të tij. Ndërkohë që unë juftoj në një tjetër destinacion ku mund të merrni informacione nga vendi, nga bota, por edhe mund na ndiqni 24 orë live online. Klikoni në tvklan.al. Ju uroj të gjithëve shikim të këndshëm. Bashkë mirupafshim.